ky është Gjiku. Një vlonjat tipik. Një dit Gjiku kapi një skedin, mori një X5 me qera dhe zbarkoi në blok. Duke ecur në trafik, makina filloi të bënte yçkla. Ai hapi kraun dhe nisi ta rregullonte. Pasi e rregulloi, mbylli krahun dhe vazhdoi me xhiron e tij. Bloku ishte plot me femra të bukura. Gjiku nuk e mbajti dot dhe filloi të ngacmonte. O zemra, o ylli, pasticiere ke plakën moj, se të ka bërë si e mbëlsir. Ngacmo, Gjiku pa një bjonde. Femra me bukur që kishte para i ndonjëherë. La makinën në mes të rrugës dhe vajti ju ula saj në tavolin. Nxori paketën, çakmakun, çelsat e BMW-s dhe me fines i foli kamarierit. O djali, na bëj 4 Red Bulla këtu me kovë, me akull, me gjera. Direkt filloj të hapej të goca. Kam 2 hotele, 3 restorante, u linj në radhim. Ndërko që a i fliste, një dorë ju mbështet mbi shpatull. Kishte ardhur i fejuar i vajzës. Gjiku eftoj të ulej dhe i thot, o vla, se sa kam ardhur në Tiran për në astir nga ti bjeses, po më thoshte kjo. Këto qaka tavolina e keni nga unë. U ngrit nga tavolina dhe iku papaguar. Duke ecur i mërzitur për te makina, Gjiku përplaset me një zeshkane. Në fillim ju bë qefi se goca kishte tëra të bëth, por më vonë kuptoj që diçka nuk shkonte. I kishte humbur portofoli. Sa po do bërtiste, atë qifja u dhe të mua më vjefti, dikush i nguli një gjilpër dhe e vuri në gjumë. Kur Gjiku u zgjua, ai kuptoi se ndodhej në Kore, brenda lojës Squid Game. Kokola koqe ngriu o selban. Faleminderit. Ky është Loni. Loni është kamarier. Kamarier e snafore. Ai punon 12 orë në ditë dhe paguhet 150.000 lekë në muaj. Po me gjithë futje i vetet e 1.500.000. Loni është i pamëshirshëm dhe sa po gjen rastin, hop, të bën kullaron. Sa bëjn, i tha një klient Lonit një dit, dyshte 3.000 lekë, zotri, i tha Lonit. Po dy kapucino more më la. E po është me shlako, vla tani, është me kanel, është me gjera. I mori lekët dhe i ndau në dy gjepa. 3.000 lekë të gjepi punës dhe 20.000 lekë të gjepi ti personal. Loni nuk i bën të futje vetëm njerëzve, po edhe lokalit. Çdo ditë para se të vende në punë, ndalonte në një pikë shumice dhe blinte freskuse, birra, ujë dhe vendet e lokali i shiste pa kupon. Një ditë në lokal, erdi krushku i pronarit nga Italia dhe Loni, pa ju dridhur qerpiku, flap i bëri kullaro. 20.000 lekë të bëjnë, i thot Loni. Ai i jep 50 euro, Loni Amer i fërkon në mjekër dhe i thot jemi në regull. Si në regull, i thot krushku, me sa e thyë një euro një? Me 0.8 la, i thot Loni. Aq i bje, 20.000 lek, tani miqis më lej bakshish, po më qanë e bythë në gërgërgër. Kjo gjë i vajti në vesh pronarit dhe vendosi ta ishte Lonin nga puna, por Loni si e snaf që ishte i kishte ikur vetë bashk me lek të gjirosë. A ti ju mbyll një derë,
po ju hap një dritare. I vajti në vesh që call center i lagjes kërkon të punëtor. Lëni një oq i këmishën e kamarierit dhe u kthye në ujkun e rrugës Bardhyl. Pronto, signora, c'abbiamo luce, c'abbiamo e gas. Arrivederci a tutti. Grazie. Ju prezantojmë me Vandamin. Vandami është i mbytur në borxhe dhe nuk ka kohë që e legu në xhep. Atë nuk e zë gjumi ditë e natë, vetëm duke menduar se si do i laj borxhet që ju ka sa e sa vetave. Nuk e zë gjumi, ore. Po mos flirë se zë gjumi, po themi. Vandamit i lindi një ide gjeniale. Do filloj punë, tha, nesër. Dhe ja futi gjumit prap. Të nesërmen, Vandami u zgjua i vendosur. Hëngri mëngjezin, piu ilaçet dhe bëri gjimnastik për rreth 15 sekonda. O filloj punë sot, o s'ka ja bëri, dhe me vrap doli nga shpia. Me aq sa mundej, do me thënë. Sa po doli nga palati, pa që përbalti nga ana tjetër e rrugës, po qëndron të Kichua. Kichos i kishte 300.000 lekë borxh që në 2015-ën. Vandami bëri si kur se pa, por Kichua e njihte mirë. O Vandam, bërtit i Kichua. O Vandam! Vandami u kthye mbrapsht dhe vazhdoj rrugën, po Kichua e mbërtheu. Lekët, Vandam! Ku i ke lekët? Tha Kichua. Nesër, për sytë e balit, nesër, tha Vandami. Ore, unë i dua tani me se zbën, tha Kichua. Nuk kam tani, jam papun, o vla, tha Vandami. Edhe unë papun jam, as më bëhet vonë fare, tha Kichua, dhe ti ketë hyrë, o miqë, vënqe. Mire, mire. Ore, e rau e bëri mutë. Njere që lojtë e topet, pastaj e qëlloj nga zverku dhe pastaj e qëlloj të tëmthi, diku aty në mes. Bol. Okej. Pas i mbaroj pun me Vandamin, kur ai u përmend po ecte në rrugë i dërmuar, pa një tabel që po kërkonin kamariera. U fut në lokal, u ul dhe porositi një macchiato. Kur i erdhi kafja, i pyeti kamarierin, o dha, kërkoni gjë kamariera ju? Po, i tha kamarieri. Ah, se kam një shok, tha, do i them po ashtu. Mori i Kichon në telefon dhe i tha që i kishte gjetur pun. Pastaj u qua në këmb, pa nga publiku, ngriti një këmb në ajer, dhe qëndroj për rreth 47 minuta. Ja edhe pak. Faleminderit. Është qirka nga Korça. Edhe pse është me master në financë, momentalisht qirka punon të fabrika e kërnackave. Dhe si çdo korçar mesatar, ai i bje kitares dhe këndon serenata. Në pjetore unë jam ullur dhe popia vetëm. Opa, se ka i shtimë. A i jeton vetëm pasi është i vetmi në fisin e ti që nuk i ka dalë lotaria amerikane. Por që atë ndërka të shkoj në Boston.
Një natë, Qirka kishte pirë me shokët e ti 60 vjeçar dhe po kthej në shtëpi. Duke ecur rrugës, pa një çantë me lek. Ta marë nëne, ta marë mos ta marë, ajde vari qilot s'po e marë, se kush e ngre pre që nga dhe rënta. Eci sa eci, deri sa në një moment u bë pishmënd. Ajde se po e marë, ajde se po e marë, u këthyet e çanta dhe mori një pesmishe. Ta shi po, tha iki me taksi si zotri. Ngriti gishtin, jo atë atë tjetrin, dhe i hipi një taksie. Kur Qirka u fut, pa që brënda në taksi, ndodhe i dhe një bjonde me një sytë të nxirë. Qirka e pa dhe i nxori kitaren, ore. Direkt filloj të këndonte. Moj bjondin me sytë e zi, dhe me buzët si qershi, osa dua të Zonja u emocionua shumë dhe eftoj të shpje saj. Shumë mirë bre, tha Qirka, se s'pombaja mënd shpintime. Ajo jetonte në një vilë të madhe. Qirka u abit shumë kur u fyt brënda, biles hoqi dhe këpucët. Zonja po i tregonte për jetën e saj, se si ishte ndarë me burin e parë, burin e dytë, burin e tretë, se si kishte fituar letrat amerikane. Up, ma thuaj dhe njerë, i tha Qirka, ti ke letra amerikane? Po, i tha zonja, jam me pasaport amerikane. Qirka u lagë. Ra keq brënda në dashuri me zonjën. Në momentin që do i bënte një serenat, ra dera. Ua, buri, buri! Kush nga të tre bre? I thot Qirka. I katërti, po hidhu nga balkoni, shpejt! Dhe Qirka u hodh nga balkoni. Herë se në katë parishte u burë. Dhe kjo ishte Qirka, faleminderit. Ky është Lazari. Lazari është budalla i fshatit. Ka qef të luaj sha. Losore. Dhe të vrasi miza. Por Lazari nuk a qenë gjithmonë kështu. Dikur a i ishte më i zgjuar i fshatit. I vetmi me shkollë të mesme. Deri sa e goditi gomari dhe e lasi të goditur. Një dit, teksa pokulloste dhënt dhe povriste miza, Lazari shikon një femër që po lajt e lumi aty pranë. Se që ndjehu një dhimbje poshtë kërthizës. Baba Selim, tha Lazari. Vajza e dëgjoj dhe ktheu kokën. Hello, i tha vajza. Majonez, ja ktheu Lazari. Ishte e vetë një fjale huaj që dinte. A i busqeshi dhe shkulli një luledele. Ja tregoj vajzës dhe e kolofiti. Vajza qeshi, u afrua dhe e puthi. Lazari u prish dhe ndezi një cigare. Të nesërmen, ndërkohë që Lazari po ju tregonte deleve atë që i ndodhi një ditë më parë, turistja angleze u shfaq sërish. I like you, i tha ajo. Majonez, i tha Lazari, dhe qeshi. Vajza ju hoth në kra dhe bënd dashurisi të marë për eth 8 sekonda.
Mbas 9 muajsh, ndërkohë që Lazari po loste me Vicin, i vjen një letër nga Londra. Në të vajza i shpjegonte që ai ishte bër baba dhe automatikisht është bër dhe anglez. Pa pritur, Lazari nuk ishte më budala i fshatit, por Thomas Shelby i Labëris. Shau gjithë gjë në gjallë nga ropt dhe iku në Angli. Është Bekua, nga Gjirokastra, mo. Bekua është fjal pak dhe burë serios. Rrugës duke zbritur nga pazari, një dit Bekua paj dëmishe në rrugë. Gati sa nuk i plasi zëmra nga gëzimi, po nuk e dha veten. Nuk donte të bënte skena se rezikonte t'i dilin 700 pronar asaj dëmishes Gjirokastër. A i ullë si kur do lithë shapkat dhe me stil, flap, e mbërtheu. Gabimisht pa që kështë mbërthujer mut maci. Pas i u pastrua, e mori dymishen, bëri kryqin dhe e futi në portofol. Krejt papritur bekimit ju bëdita jo 1000, po 2000. Busqeshja ju rikthye në fytyrë. A i duhet andante pa tjetër këtë gëzim të math me gruan e ti. Prandaj, nxori Alcatelin, i api antenën dhe i qoj një kolmi bek. Bekua i vafër priti e priti, priti e priti, po nusja nuk e mori mbrapsht. E më plasin pitha për grua mua mo, më mi mota di fare mota, aprish për kjefi tip se një jetë kemi. Në atë moment, a i vendosi të bënte atë gjë që nuk e kishte bërë kur më parë, të provonte kapucinon. Ullë për jashta të belaj dhe i foli kamarierit. Të belaj, po, uvda, kush belaj? Do nga bësh një kapucino të madhe mu me shkum, mu me shlak, mu me kanel, mu në ato të shtrita. Kamarieri i soli kapucinon, dhe Bekua pa që gjithë Gjirokastra po e shikonte. Bekua mbylli sytë dhe e provoj dhe në një moment ndaloj. Ui, po kjo që nga si makjato mu i përsa naftë. Gjusmën e piu me njerë, gjusmën e paketoj për me vete. Na bët që glogarit mu, usta, tha i dhe vajti të nxirte dymishen. Por dymishja nuk ishte aty. Koa ndaloi në atë moment për Bekon. I kaloi gjithë fëmiria para syve. Ai kishte bërë aktin më monstruos që mund të bënte një Gjirokastrit. Kishte humbur 2000 lekë, mo 2000 lekë, mo. Kërkoi për t'i gjetur, po hiç. Kërkoi, kërkoi, po hiç, o hiç. Ui, më blof të veremi mo më ëngë të morti, a thaj. Po pse më të nove e këshu mo përëndi, po shte kam për mo një, që gjeta u 2000 lek, mo i përshana të 2000 lek. Dhe ju drejtua kamaririt. O, dha, le mo se më më gandodu gjema mo më umbë 2000 lek, po i vishan qarape më umbë, mo u shdukën. Kamaririt i ndaloj koa. Po i kalon të gjithë fëmiria para syve. O, dha, o, dha. Shumë shpejt, lathi u prap. Bekimin e lagruaja dhe e dëbuan nga Gjirokastra. A i ndroj identitet dhe emigroj për Tepelen. Faleminderit.